Përshëndetje miqtë e mi, mirëmëngjes, mirë se erdhët dhe në këtë fillim dita në Rreze Dielli. Kanë kaluar shumë shpejt ditët e javës dhe kemi mbritur në këtë ditë të premte së bashku, ku besoj që edhe sot do të kënaqemi dhe do të marrim mjaft informacion nga hapësirat dhe të ftuarit tanë që do të kemi mundësinë të ndjekim edhe në këtë ditë. Do të jemi rreth 3 orë gjysmë në transmetim të drejtë për drejtë deri në mesditë. Do të fillojmë njëherë si çdo mëngjes me titujt kulturor të gazetave. Për të parë se cilat janë argumentet kryesore që mbizotrojnë përsa i përket faqeve të kulturës sot, dhe më pas do të vijojmë me almanakun, parashikimin e motit, parashikimin e fatit. Do ta nisim me gazetën e parë, shqiptarja.com. Në gazetën shqiptarja.com është dhënë një vend i rëndësishëm arteve pamore, na vjen një shkrim nga kolegja jonë Dhurata Hamzai. Ekspozit, pikturat e ralla dalin nga errësira pas 50 vjetësh. Para pikturës Eva dhe Adami në Galerinë Kombëtare të Arteve, skulptori Grezda thot, kur punoja unë në galeri, ajo mbante titullin pikturë Ticianit. Duhet i bëhen analizat, edhe pse ajo ashtu si ç'është ka një vlerë astronomike për antikitetin e saj. Artan Shabani, ekspozita mbart një vlerë financiare, askush nuk e ka luksin t'i vlerësoj pikturat me një të rënd të lapsit. Shohim momente të kësaj ekspozite, e cila vazhdon të qëndrojë e hapur në Galerinë Kombëtare të Arteve, drejtori i këtij institucioni Artan Shabani dhe skulptori Ermir Grezda. Që shpreh në fakt me diskutimin i cili ka disa javë që kanë nisur për ekzistencën e pikturave të Ticianit dhe të Rubensit në fondin e art të galerisë. Ende nuk është bërë një përcaktim i saktë i këtij problemi. Le të kalojmë në faqen tjetër, 200 vjetori këngët e Milosaos, skutari në Himari jo në Shkodër. Një vështrim ndryshe i Deradës, studimet kontradiktore të veprës, argumentet e reja të studiuesve dhe toponimet që zbulojnë vendbanimin e heroit. Ja disa nga argumentet që vërtetojnë se Ironim Derada ja dedikon Dimitër Lekës nga Himara poemon e famshme. Është një shkrim që në fakt vjen nga numri i kaluar i gazetës shqiptarja.com, na vjen nga Mojkom Zeqo. Kalojmë në faqen tjetër. Përsëri në gazetën shqiptarja.com. KPG-u, pse e ngjita shkërtën me kapele në teatrin kombëtar? Kjo shfaqje nuk provokon me fjalën. Dëshiron thjesht të tregoj një histori ndoshta të dëgjuar më parë, por që nuk e ka patur mundësin të ngjitet në skenë me një tekst të shkruar me kaq mjeshtëri dhe e thon kaq thjesht. Çfarë fshihet pas historisë raskapitse të dashurisë, rrëfimi i 5 personazheve në komedinë e Gjurgjis? Këto kanë qënë dëshkrimet kulturore që mund të lexoni më gjërësisht në gazetën shqiptarja.com të ditës së sotme. Do të kalojmë tani në faqen e kulturës e gazetës Shekulli. Angazhimi në letërsi nuk duhet të jetë as i majt as i djath. Festivali Libri dhe Jartit në ditën e dytë. Për post promovimeve u zhvillua dhe konferenca me temë Letërsia e angazhuar dhe gruaja, me panel Kumbaro Gjunga, Binjardi, Derhemi dhe Vebiu. Shohim në foto, Ardian Vebiu, Mirela Kumbaro, Rudina Gjunga dhe Eda Derhemi. Ndërkohë vijoj me një tjetër shkrim, Sami Neza, me një libër për çështjen e gazetave. Nëpërmjet këtij studimi, autori ka synuar të përmbush hipotezën se shtypi i shkruar është në krizë. Zgjidhja e krizës kërkon mjetet të tjera që të kapërcejnë kapacitetet aktuale të shtypit të shkruar. Vjoj me një tjetër shkrim nga teatri Nënat e Bijat në Metropol. Komedia Nëna e Bijat e dramaturgut ukrainas Aleksandër Mardan është premiera më e re në teatrin e Metropolit me regji nga Rozi Kostani. Dhe shkrimi i fundit Kumbaro për kontratat e artistëve të teatrit, operas dhe të baletit. Protestës së artistëve të teatrit kombëtar të operas dhe baletit kundër kontratave të reja individuale i është përgjigjur Ministria e Kulturës Mirela Kumbaro. Ajo u shpreh se kontratat e reja 6 mujore do të shërbejnë për të bërë kategorizimin e artistëve sipas performancës artistike të secilit. Këto kanë qenë shkrimet në faqen e kulturës së gazetës Shekulli, do të ndalemi tani në gazetën e përditshme Panorama. Në gazetën Panorama mund të lexojmë në faqen 21, Galeria e Arteve e njohim fondin Ska Tizian as Rubens. Hapet ekspozita piktura klasike artist nga 1500 deri në 1900. Veprat e përfolura Adami dhe Eva e Shën Sebastiani anonime me vlerën e kopjeve.
Edhe pse tullumbacja u shfry shumë shpejt, tani më është e sigurt, në Galerinë Kombëtare të Arteve nuk ka asnjë vepër të Rubensit apo të Ticianit. Shohim dhe në foto dy veprat, Adami dhe Eva dhe Shën Sebastiani, të pretenduara si të Ticianit dhe të Rubensit. Është një diskutim që ende qëndron i hapur në fakt. Vijojmë pak më lart me një tjetër shkrim, Sami Neza, si t'i shpëtoi krizës media e shkruar, një studim mbi gjendjen e medias në Shqipëri dhe zgjidhjet e mundshme. Një mundësi e re për gazetat në zgrip të mbijetesës që ja dalin të ruajnë tregun dhe lexuesit, qoftë edhe nëpërmjet transformimeve të thella në menaxhim, përmbajtje e kanale komunikimi. Shohim dhe kopertinën e këtij botimi të doktor Sami Nezaj në lidhje me shtypin e shkruar. Dhe vijojmë pak më poshtë me një shkrim të fundit. Mirela Kumbaro, artistëve protestues, nuk do të ketë heqje nga puna. Në fakt, ka ardhur imenjëshëm dhe reagimi Ministres së Kulturës Mirela Kumbaro pas protestës së artistëve në Teatrin Kombëtar të Operas dhe të Baletit, përsa i përket sqarimit mbi diskutimin e kontratave 6 mujore, dhe ajo është shprehur që nuk do ketë heqje nga puna, por do të bëhet një kategorizim i vlerave dhe pozicionit të artistëve në këtë institucion. Kemi përfunduar dhe me gazetën Panorama, do të kalojmë tani në gazetën e fundit për sot, në gazetën Shqip. Në faqen 20 të kulturës në gazetën Shqip mund të lexojmë Fytyra e Simurgut, koncepti i letërsisë së angazhuar nuk duhet të jetë vetëm i femrave, tha Ministrja e Kulturës Mirela Kumbaro. Shtëpia botuese Saras promovoi në ditën e dytë të Festivalit të Librit dhe Artit romanin Fytyra e Simurgut me autor Gazmend Krasniqin. Skena letrare shqiptare pas viteve 90 tregohet përmes rrugtimit që shkrimtari bën në jetën e personazhit kryesor. Kemi edhe disa pasazhe të botuara nga ky libër. Për shembull, thuhet që në vitet 30 të shekullit 20, fyhreri gjerman Adolf Hitler, njëriu që donte të ndante epokat, monarkut shqiptar Ahmet Zogu i bëri dhurat një makinë përdasëm me të cilën sikur donte të propagandonte se ku po shkonte industria e një vendi me racë superiore. Vijojmë pak më poshtë me një tjetër shkrim, prostitutat në fundjavë në Teatrin e Metropolit. Rozi Kostani ngjit në skenë dramën e Aleksandër Mardan. Komedia Nënat e Bijat e dramaturgut ukrainas Aleksandër Mardan është premiera më e re në Teatrin e Metropolit e vënë në skenë me regji të Rozi Kostanit. Këtë fundjavë pra, në datën 26 prill, do të jetë premiera e kësaj pjese. Dhe kalojmë në shkrimin e fundit, protesta e Teatrit të Operës dhe të Baletit, Kumbaro, nuk do të largohet askush nga puna. Kanë qenë vetë artistët, thotë ministria, që kanë kërkuar një reform institucionale teatrore, me qëllim që të jepen prioritet të meritokracisë dhe sistemit të audicionit dhe po ashtu qarkullimit të të gjithë artistëve brenda institucioneve të artit. Mirë, miqtë Rreze Dielli, këto kanë qenë dhe argumentet kulturore që mbizotronin sot në faqet e shtypit të shkruar, në faqet e kulturës. Besoj që jeni informuar mjaftueshëm në lidhje me atë çka është diskutuar dhe vazhdon ende të jenë çështje të hapura. Do të kalojmë tani në një tjetër moment, siç është ai i almanakut të ditës. Besoj që të gjithë jeni kurioz të dini më tepër rreth datës së sotme, 25 prill. E ndjekim bashkë. Prill 2014, Dielli ka lindur në orën 5:47 minuta dhe do të perëndoj në orën 19:31 minuta. Kozgjatja ditore do të jetë 13:44 minuta e 44 sekonda.
Al Pacino ka lindur më 25 prill të vitit 1940 në New York City. Ai është aktor, regjisor dhe producent filmi I njohur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Me filmin Mi Natali shënon fillimin e karrierës së tij dhe pas 2 vitesh ai xhiron filmin The Panic in Needle Park, me të cilin spikat edhe vjetre nga regjisori Francis Ford Coppola. Ky I fundit shënon thelbin e famës së tij në vitin 1972 me filmin The Godfather, në të cilin interpreton rolin e Michael Corleone. Në vitin 1993 fiton çmimin Oscar si aktori më mirë protagonist me filmin Arom Gruaje, në të cilin interpreton një kolonel të verbër. Oliver Cromwell ishte ushtarak I njohur anglez dhe udhëheqës politik, I cili më vonë u njohët me emrin Zoti Mbrojtës I Bashkësisë së Anglisë, Skocisë dhe Irlandës. Ai ka lindur në Shtresën e Mesme dhe Cromwell ishte relativisht I panjohur për 40 vitet e para të jetës së tij. Megjithatë, ai është një nga personazhet më të njohura dhe politikanët më të vlerësuar në Britaninë e Madhe. I lindur në São Paulo të Brazilit, Felipe Massa është një nga pilotët më të njohur të Formula 1-shit. Ka arritur të fitojë mjaft çmime të ndryshme, si çmimi I madh I Spanjës. Sezoni I vitit 2008 është mjaft I rëndësishëm për të, sepse doli I dytit në renditjen përfundimtare të pilotëve, me një pik larg nga kampioni I botës Lewis Hamilton. Anders Celsius ishte astronom suedez, fizikan dhe matematician. Ai ka qenë profesor I astronomisë në Universitetin Uppsala. Por udhëtoi në vitet 1732 dhe në vitet 1735 për të vizituar observator në Gjermani, Itali dhe Francë. Ai themeloi Astronomical Uppsala Observatory në vitin 1741 dhe në vitin 1742 propozoi shkallën Celsius në temperaturë, e cila mban edhe sot e kësaj dite emrin e tij. Fjala e urtë: mos u bëj të tjerëve atë që nuk duan të ta bëjnë ty. Kuriozitet. Një grup nga Arabia Saudite ka bërë një ndërrim gomash në automjetin e tyre I cili ishte ende në lëvizje. Në një rrugë të shkretë të Tirës, automjeti Toyota është anuar në vetëm në dy rrota, ndërsa dy të tjerat po ndërroheshin nga meshkujt me përvojë. Vetëm shoferi ka qëndruar brenda automjetit, kurse 5 persona të tjerë kanë dalë jashtë duke bajtur drejt peshimit, ndërkohë që ndërroheshin gomat. Mbritur në momentin e fundit të hapësirës tonë të parë, tek parashikimi I fatit. Le të fillojmë menjëherë me shenjat e horoskopit me radhë, për të plotësuar të gjithë kuriozitetin tuaj. Nisim me shenjën e parë me dashin. Për të lindurit në shenjën e dashit, në ditën e sotme mund të themi që përsa I përket marrëdhënieve në çift, do të jetë një ditë shumë pozitive. Do të keni mbështetjen e planetëve përsa I përket këshillave të cilat duhet të ndiqni. Është mirë të dëgjoni dhe njëri tjetrin, që lidhja juaj të ecë më pozitivisht. Beqarët nga ana tjetër duhet të zgjidhin një herë konfliktet që kanë me disa persona para se të mendojnë për një histori dashurie. Ndërsa me paratë nuk do t'i keni fare mirë punët, po shpenzuat pa mas, gjërat mund të marrin të tatpjetën. Demi. Ka rrezik që një krizë të trondisë jetën tuaj në çift gjatë ditës së sotme. Do të kërkoni në çdo moment të dalë e juaja dhe kjo mund të sjellë debate të njëpasnjëshme dhe debate të forta. Ndërsa beqarëve do t'ju ndryshojë menjëherë jeta pas një takimi shumë impresionues që do të bëjnë. Në planin financiar, nuk duhet të bëni sakrifica të mëdha për të përmirësuar situatën, por duhet të mundoheni sa të mundeni të ruani ekuilibrat që keni arritur deri tani. Binjakët. Gjatë kësaj dite, pritet të ndodhin ngjarje të mëdha në jetën tuaj në çift. Do të ndiheni aq mirë sa që her pas here do t'ju duket vetja sikur nuk jeni në realitet. Shfrytëzoni dhe shijoni çdo sekond të kësaj dite. Nga ana tjetër, beqarët duhet të presin edhe disa ditë nëse duan të gjejnë personin që ju përshtatet më shumë. Ndërsa gjendja financiare do të jetë e mirë, do të arrini të shpenzoni, por dhe të hiqni para më njanë për të ardhmen tuaj. Gaforja. Klima yjore do të jetë mjaft e përshtatshme gjatë kësaj dite për të dashuruarit, kështu që mund të merrni edhe ndonjë vendim me rëndësi.
Do t'i mendoni shumë mirë gjërat para se të hidhni çdo hap. Pritet shumë nga ju sot. Beqarët nga ana tjetër do njihen me një person mjaft serioz i cili do t'i mahnisë që me shikimin e parë. Kujdes duhet të mendoheni më tepër para se të merrni vendime. Financa do kenë ndërlikime të vogla, por me pak mundim do mund të ruani dhe të mbani gjendjen të stabilizuar. Luani. Sot ju që jeni në një lidhje dashurore do kaloni një etapë shumë delikate, por që nëse ja dilni, gjërat do ecin edhe më mirë. Është një fazë që duhet ta kaloni, është një provë për ju. Megjithatë, mendoni mirë para se të hidhni çdo lloj hapi. Beqarët do të kenë pafund mundësi për takime dhe aventura afatshkurtra, asgjë më shumë se sa kaq. Ju mbetet ju të vendosni se çfarë dëshironi të bëni për të ardhmen tuaj. Për të përmirësuar të ardhurat nuk duhet në asnjë mënyrë t'ju besoni lojrave të fatit, sepse mund të humbni më tepër nga sa të fitoni. Virgjëresha. Dita e sotme paraqitet shumë pasionante për ata që janë një lidhje. Do jeni gati të bëni çdo gjë vetëm që marrdhënia në çift të jetë sa më e ngrohtë dhe harmonia të mbizotërojë në lidhjen tuaj. Nga ana tjetër, beqarëve nuk do t'ju pëlqejnë personat që do të mundohen t'i joshin. Prandaj do preferojnë më mirë të qëndrojnë edhe sot vetëm. Të ardhurat do të kenë një përmirësim të vogël sot, vetëm kaq. Peshorja. Pritet që dita e sotme të jetë me shumë fat për të dashuruarit. Secili nga ju do toleroj edhe më shumë se sa më parë. Kjo do bëjë që atmosfera të bëhet e këndshme midis jush. Beqarët nuk duhet i besojnë verbërisht personave që do t'i joshin sepse disa mund të kenë një sjellje të mirë vetëm sa për të rënë në sytë tuaj. Në kuadrin financiar duhet të merrni masa strikte nëse nuk doni që gjendja të përkeqësohet. Akrepi. Nëse jeni ndër ata që kanë vuajtur kohët e fundit nga vetmia, apo marrëdhënia në çift nuk ka qenë si duhet, sot dita do të jetë shumë e mirë. Do të ketë më tepër ngjyra dhe më shumë atmosferë. Nga ana tjetër, beqarët do vazhdojnë të kërkojnë në çdo cep dashurinë, por sërish nuk do ta gjejnë dot atë. Përsa i përket parave, klima nuk do të jetë aq e favorshme sa duhet për financat tuaja. Reflektoni shumë herë para se të kryeni çdo lloj shpenzimi. Shigjetari. Do e mbroni nga gjithçka jetën tuaj në çift gjatë kësaj dite dhe nuk do lejoni në asnjë moment që persona të tretë t'u aprishin harmoninë që keni në çift. Përsa i përket beqarëve, ata do të kenë vetëm tërheqje fizike, asgjë më shumë se kaq. Në planin financiar do jeni me shumë fat dhe do arrini shumë shpejt të përmirësoni gjendjen. Madje do shlyeni edhe borxhet që keni pasur deri tani. Britsjapi. Në jetën tuaj në çift sot çdo gjë do ecë për mrekulli. Madje në disa momente do përjetoni ndjesi dhe emocione aq të forta saqë do t'ju duket sikur jeni në ëndër. Edhe për beqarët klima do të jetë e favorshme për takime. Shfrytëzojeni këtë klimë sa të mundni gjatë gjithë ditës. Buxheti juaj do jetë përgjithsisht i mirë sot, por për shkak të faturave të shumta që keni për të paguar, nuk do mund të hiqni para më njanë. Ujori. Bëni atë që ju thot zemra sot nëse doni të ndjeni sa më mirë. Nga ana tjetër, mos u avini veshin as pak atyre që ju thon njerëzit rreth e rrotull. Beqarët do të jenë të qartë sot për atë që duan dhe do ta gjejnë mënyrën për të arritur qëllimeve të veta. Në planin financiar do jeni shumë të zotët dhe do ta ruani gjendjen gjatë gjithë kohës të qëndrueshme. Nuk do të keni për çfarë të qaheni në këtë ditë. Peshqit. Nuk do t'ju pëlqejë as pak sjellja e partnerit sot dhe për këtë arsye shpesh do keni debate të forta me të. E mira do ishte që të flisni të paktën një herë të vetë me hapur dhe të sqaroni çdo gjë pa dredhuar. Beqarët duhet të tregohen të matur sepse jo të gjithë njerëzit mund të jenë ashtu siç duken në pamjen e jashtme. Në planin financiar duhet bëni kujdes. Nuk e keni ende luksin për të bler çdo gjë që ju pëlqen juve. Atëherë miqtë Rreze Dielli, kemi përmbyllur dhe pjesën tonë të parë.